ishte roli i bashkisë Shkodër në gjithë event? Roli i bashkisë Shkodër ishte një shtetje shumë e madhe, si që thallë Mondi, një bashkëpunim i mrekullueshëm në përmjet organizatorve dhe bashkisë Shkodër. Bashkia Shkodër duhet promotor për kështu eventesh që, në të drejtën, është rrallë 30 vitet e fundit. Pra, kemi pa një eveniment i jashtë zakonshëm, i kanë tregut gjithë Shqipërisë se si zhvillohet një aktivitet, dhe jam i kënaqur se jam pjesë e këtij eventit dhe shpresojmë që të ardhen vitin 2000... Pjesë e bashkëpunimit midis nesh. Dhe vitin 2025 është viti dhe Shkodër do të jetë kryeqyteti i sportit, të bëhet një ndeshje, një aktivitet shumë më i madh se ky. Dhe unë sinqerisht i falenderoj me gjithë zemër, sepse vatë parë janë njerëz të mrekullueshëm, janë shkodranë që e dojnë Shkodrën, se ky aktivitet mund të ishte bërë shumë mirë në Tiranë, edhe në Kroaci, e kudo tjetër në Zvicër, po zgjodhën Shkodrën aty ku i kanë rrit. Prandaj do të përshëndesh jashtëzakonisht shumë dy vëllezërit dhe nipin tëm, sepse kanë bërë një punë mirë, por do të përshëndesh një person jashtëzakonisht veçantë, Mundi Hasa, një djalë i Mundi Uri me Mundi Hasa. Dhe një djalë që Shkodra ka nevojë për ta, një djalë jashtëzakonisht profesional dhe shumë punëtor. Edhe herë ju faleminderit gjithë medjave se ju gjithmonë jeni të pranishëm për këto aktivitete, por edhe ju besoj se ky është një aktivitet më të madhështor që ka pas Shkodra. Faleminderit.